respektu gjitha normat demokratike dhe zgjedhjen e Zotit Abdi Gjiku në mënyrë legjitime, atje i është dhënë shumica, po pa marrë parasysh, kjo shumicë është pothuajse 50-50, me kështu që LDK-ja po hyn në një fazë tjetër. Po e shohim nga distanca këto përplasjet me Zotin Veliu, të cilat nuk i kanë bërë mirë, as lidhjes demokratike posaçërisht, po dhe Zoti Abdi Gjiku disa herë kam thonë është dashur me u bë figurë përbashkuese, një kryetar, një lider. Nuk do me thonë edhe pse Zoti Abdi Gjiku ka një shkollim të shkëlqyshëm, është njëri që artikulohet mirë, në këtë pjesë nuk i mungon asgjë. Por fytyrë popullore dhe figurë popullore nuk është. Për me qenë ma tepër parasysh se kitë bën me një person që është Zoti Kurti, që është shumë popullor, ka propagandën shumë të zhvillume, ajo është me qenë ma përbashkues me përbashku lidhjen demokratike. A i ka disa personat të cilët i takojnë asaj klasës politike, nuk isha me thonë se s'janë ata dhe shumë të vjetër nga musha, po sikur Zoti Veliu, të cilët do me thonë i kanë bë dëm, edhe nga ana e llapit shumë, e kanë dëmtu lidhjen demokratike, saqë që dy mandate po fiton do me thonë VV-ja. Çka duhet me bo? Një çka për momentin e kemi analizuar edhe disa herë, për momentin lidhja demokratike s'ka pas edhe shumë ftyra të cilat ka mujtë edhe me i qitë, i vetmi i cili ka qenë ma seriozi, kisha me thonë edhe që kish pru një frymë të ri, që personalisht e mendoj që kishte qenë edhe zgjedhje e mirë, është Zoti Rama. Po Zoti Rama është tërhek, është kryetar i kryeqytetit, nuk dënë me u marrë me ta. Tash, Zoti Abdi Gjiku kisha me thonë, një çështje pozitive e ka, nuk e kisha besu që është kaq trem, që e merë lidhjen demokratike prej, do me thonë, ku e ka pru, edhe me shpresë që ka me ngrit nalt. Është jashtëzakonisht e vështirë, ku e ka marrë edhe me një person sikur që është një kryetar partije, sikur që është Zoti Kurti, dhe zgjon një popularitet, edhe është qatë shumë i popularizuar. Po thumi mshel partitë atje, që është Kurti? Jo, vetëm pak, nuk po them, unë e thash, është shumë trim që e ka marrë edhe po dënë me u ballafaqu me Zotin Kurti, edhe po dënë me tregu që ka boj gabime na e dim, edhe unë është për fat keq se me të vërtet e ka një grup njerëzve të cilët e këshillojnë edhe ka njerëz të mirë, edhe të eduku mirë, edhe të shkollu mirë, po nuk i kanë thonë që te nuk mundesh partinë me e kufizu se nuk është vend punë e partia. Partia duhet me qenë e hapun për gjithë, partia duhet me i mirëprit gjithë. Kështu që kjo është shumë trim që don me luftu edhe me ngrit partinë lart. Mirë po, krejt ky faj që përja dhojmë Zotit Abdi Gjiku se është kryetar, ka qenë kryetar dhe përsëri e fitoj besimin që me vazhdu si kryetar, nuk i ka ravit Zotit Abdi Gjiku. Se vetë the, në LDK... Barën gjithë duhet